Mirëmëngjes, po shëndetemi sërish së bashku. Vjen transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fletë informativ të orës 10 ndajmë sipas ngjarjeve kryesore. 5 ditë pas vrasjes së Martin Canit pranë shkollës Fanoli, policia gjeti thikën me të cilën dyshohet se u qellua 14 vjeçari. Thika është gjetur në afërsi të qytetit Apelit dhe raportohet se është pikasur nga një qytetar. Dje në një seancë në spital, gjykata vendosi burg për 14 vjeçarin e dyshuar si autor të kësaj ngjarje. Kreu i SPAK Altin Dumani u shpreh se është indiferent ndaj sulmeve të politikanëve referuar akuzave të Berishës dhe Metës, e theksoj se SPAK nuk mban grafik se kë do të jetoj, por bazohet vetëm në prova. Dumani tha se ka të hapur hetim për rrjedhjet sekretit hetimor edhe vetë brenda SPAK-ut. Takimin e radhës me diasporën, kryesocialisti Edi Rama do të mbajë me shqiptarët e Britanisë së Madhe. Takimi do të mbahet nesër në orën 12:00 dhe është vim i turit për Shqipërinë 2030, siç Rama e ka pagzuar. Një shqiptar amerikan, Rald Ali Mehmeti, është arrestuar në New York për mbështetjen ndaj organizatës terroriste të Shtetit Islamik. 33 vjeçari akuzohet se ka bërë përpjekje në internet për të rekrutuar individ dhe ka shpërndarë udhëzime mbi prodhimin e eksplozivëve për përdorim në sulme terroriste. Vlora është zgjuar sërish sot e mbuluar nga tymi plehrave, fusha ku depozitohen mbetet urbane të qytetit është në flak prej mbrëmjes së të premtes. Banorët ankohen për ndotje në ari ndërsa bashkia ende nuk ka reaguar. Presidenti i zgjedhur amerikan Donald Trump njoftoi se do të emëroj sekretar të thesarit financierin në Scott Bessent, 62 vjeçari homoseksual ka punuar për Soros që nga viti 91. Nëse konfirmohet, ai do të jetë homoseksuali i parë në këtë post. Bayern Munich ka fituar 3-0 ndaj Augsburg në ndeshjen hapëse të javës së 11 në Bundesligën Gjermane. Të tre golat për Bavarezët i shënoi sulmuesi Harry Kane, ndërsa ekipi shkon 8 pikë larg vendit të dytë, duke nisur arratin në krye të renditjes.